LDK është një ndër dy shtyllat politike të shtetëbërjes edhe të rezistencës edhe për këtë arsye është ka pesh tjash zakonshme në gjithë spektrin politik, pra zjedhët brenda ldk nuk janë vetëm të ldk janë kanë dikim në zhvillimet në gjithë spektrin politik kosovarë dhe për këtë arsye edhe fokusit do tjetë i madhë, posa qërështë tashë po se shërështë tash kur e, evidentohet një rritje e lëdëkës në në, në sondaje, pra mm -hmm. dhe në, në frim, edhe kur parti tjera kanë probleme më shumë se sa që ka LDK-a. -ja. Pra, mm -hmm. kjo është edhe mirë, mirë mir, po kjo e vështrisën edhe garen brenda ldk sepse pushteti është shumë afer. Pra, në momentin mm -hmm. kur pushteti është i arritëshëm, edhe si i pari, dhe më thonë sepse është LDK-a ka qenë për shtetë edhe si e dyta, por nuk është e njëta gjë, por kur është, kur, kur ka potencial për të bërë partia a parë, atëherë edhe gara brenda partisë ashpërsohet dhe mm -hmm. sepse e, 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 aspekti kryesor është pra që mund të flasim për një kryeministër potencial. Pra, mm. kryetari i LDK-s mund të jetë një kryeministër potencial nëse është shumë serioz, po nësish... Nësish... Si, si kandidatur. Po, prandaj pra edhe kjo kjo vështirëson edhe edhe gjithë garën. Mm. E, tash ne do, do... Fri, po, po do të flasim për për edhe për, për figurat veçantë zonë azotri, po transmetojmë drejt për drejt Facebook, <coughs> mund të komentoni pa dyshim edhe mund të vendosë një emrat të zyrtarët Lides Demokratike të Kosovës, po që se si ju mendoni kush do duajt ishte kryetari Lides Demokratike të Kosovës. Do flasim veç e një përsa është të rëndësishme të menajgjot kjo situatë duke e ditur që LDK aktualisht prinë si pas shumë sondajeve, prinë dukshëm në raport me dytin subjekt politik në vend subjekti pra opozitar lida <të> demokratike Kosovës aktualisht. Po, pas, pas ndarës vizive vendosje, pra LDK është partia par edhe me mënyrën e funksionimit të pdk pra me mungesin e reforma brenda pdk nuk shqiet ndo mundësi që PDK-at kjetë ndo një rritjet të madhe në, në zxedjet e arshme, sepse nuk ka indikacione, pra ndaj edhe është të pëthuaj se sigur që LDK-a LDK do tjetë partia fituose e zjedheve të ashme. Mirë po, në fakt, këtu mm -hmm. egziston edhe ai presioni shumë i madhë që ka të bëj edhe me strukturat e ndryshme për brenda LDK-s. Pra, LDK është një subjekt heterogen, pra ka disa mm -hmm. shtresime të cilat aktualisht janë forcuar, pra është një shtres më tradicionale, tradicionaliste, është një shtres e prurë, prurë e mesme dhe një shtres e prurë e vetreja. Pra janë disa kategori të pretendem dhe mund të themi që e, do të përplasin në garen e, e, e parë se, sepse të mos arrojmë, e, nëse mandatë është 5 vjetë pra, është do të jetë një, një periud dhe gjatë dhe i sa të mm -hmm. vijim dhe i të zjetë ashme, kështu që është edhe pa duru është e kandidatëve do tjetë shumë a madhe, sepse të azamë nësë një kandidat i ka 35 apo 40 vjetë tash, pra ajë do të, të kalë një pjesë e mirë e karierës e ti dhe i sot.